Berat Hasani është imbjetuar i krimeve që policia dhe ushtria serbe i kreu në komunën e Vushtris. Të martën, ai është përballur në gjykat me Slazjan Trajković, personin që pa akuzohet nga prokuroria speciale se kontriboi në kryerjen e shumë krimeve të luftës. Berat Hasani Rafeus me Trajkovicin ishin fqinje fshat, ma dje fqinje të mirë, mirë po lufta ndryshoj gjithska. Pasi ndodhi dëbimi i shqiptarve nga disa fshatra të Vushtris, Hasani ka treguar se një pjesë e njerëzve u vendosën në një sallë sporti në qendër të qytetit. Numri nuk pojmë me thonë, nuk e di ka pas shumë njerëz. Numri nuk pojmë me thonë, ka pas shumë njerëz. Këtë për tribina e më konë plëf njerëz që shtu të më shketë njën i për kishë. Sepse në gjdo 2 meter 4 orë, ka qenë një polici jasaj kove. Edhe që gjithë kove sëmë kam qenë në këtë pozicionin kështu. Edhe me bolën në mes dy konëve e në batis përfyshtë në ndukë. Slazjan Trajković akuzohet për një sër veprash penale që ndërlidhen me krime lufte, vrasje, rrahje, maltretime e deportim të mira civilëve shqiptar. Për shkak të ndjeshmërisë, një pjesë e seancave në këtë rast janë mbajtur të mbyllura.